Kreu i Partisë Socialiste Edi Rama premton 5 fishim të investimeve për fshatin me qëllim rilindjen e tij. Shefi Selis Roz e tha këtë gjatë një takimi me fermerët e komunës Baldushk në rrethin e Tiranës. Banorët e kësaj komune kërkuan ndihmën e qeverisë pasi gjenden në kushte mjaft të vështira. S'ka asim që vërkim, që ato mille, që ato bodhe dhe këti. Për këta është i detyru e gjithë komunitetit për e sapti, më shumë e milion që. Më jam i detyru ta mille grurin, ta shte është prej u ati. O 36.000 lekë unë tali supërës, qërë supërë është, nuk o supërë laqit. Asë një gjo nuk pënohet, nga qmimet, nafta. Zoti Rama e krahasoi me periudhën e mesjetës, gjendjen në të cilën ndodhen fshatarët sot. Mjafton të kalosh kufirin nga doni ju, nga deti apo nga toka, dhe kupton që jemi të izoluar në një situatë mesjetare në fshat. Sot, bari that vjen nga jashtë. As bari that nuk ka. Ka vetëm propagandë dhe lafe. Propagandë me asfalt dhe rena. Sepse në dy anë dhe asfaltit ka një varfri dhe një dëshprim social të pa tolerush. Kryesocialisti shpjegoi më pas me detaje strategjinë që Partia Socialiste ka hartuar për rilindjen e fshatit dhe bujqësisë shqiptare. Ne nuk premtojmë mrekullira, por ne angazhohemi që spari të pesfishojmë investimin e shtetit për fshatin. Dhe me këtë investim të zgjidhim problemin e ujitjes dhe të kullimit, të ulim koston e prodhimit, në mënyrë që të rrisim fitimin dhe interesin për të punu tokën, duke krijuar rrugët për të nxjerrë prodhimin treg. Lideri i opozitës si bëri thirrje fermerëve të votojnë për Partinë Socialiste në vitin 2013, me qëllim që të hapin një faqe të re në jetën e tyre.